25 është numri i përditësuar i rasteve të reja në vend që kanë rezultuar pozitiv gjatë 24 orëve të fundit, 24 në Tiranë dhe 1 në Durrës. Aktualisht, në qytetin bregdetar ka 54 të infektuar nga koronavirusi. Ndërkaq, dita e sotme nuk e ka ndryshuar ritmin e lëvizjeve të këmbësorve apo qarkullimit të automjeteve. Rihapja e institucioneve shtetërore apo jo publike ka rikthyer radhën dhe grumbullimet e qytetarëve. Para ditën e kësaj të martë nuk kanë munguar as protestat. Një grup banorësh janë grumbulluar përpara institucionit të qeverisjes vendore për të kërkuar informacion mbi ecurin e procesit të vallatit të tyre, i cili është dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit 2019. Përsa i përket pranisë efektive të policisë në rrugët e qytetit, gjatë kësaj të martë, ajo ka qenë reduktuar. Ndërsa kujdesi i qytetarëve dursak ndaj COVID-19 gjatë këtyre ditëve ka ardhur duke u zbeur, duke përqendruar vëmendjen te pasojat që kalon pas pa nashkaluar as dëmet e tërmetit shkatërimtar të 26 nëntorit.